50 tonil. Që LBK-ja s'do tjetë LBK-ja. LBK-ja pa rrugovizi, qofë sot si subjekt politik, ose LBK-ja dikushme, si levizje nacionale, demokratike, s'ka asë një kuptim pa të. Nëse LBK-ja e humbët këtë premis, që është bazike për të, regjia mikrofonin, le dikush. Pse, të kara mikrofonin? Më shpejt. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do më thënë, ju po kontestoni ose po kërkoni nga ne që të heqim dorë nga vetë vetja. Kjo së mund dorë, sepse ne do të ktheheshim në diçka tjetër. Që rrugovizmi së është për kohën tonë, kjo është një interpretim politik totalisht i gabuar, gabim klasik, sepse rrugovizmi nuk është vetëm politik, po është njëre sjeljes. Përfaqësimi me qëtësi, mbrojtja interesit të shtetit, njohja e shtetit Kosovës kështu si është, Kosovo-centrizmi. Këto janë premisat që bëjnë atë që ne quajmë rrugovizëm, respektimi i kundërshtarit, raportet me të tjerët, miqësit me partnerët tanë, ato miqësi janë raporte ekzistenciale për Kosovën, për ekzistencën e shtetit tonë janë rrugovizëm. Të heqim dorë nga këto, le që s'do të kemi LDK-n, po s'do të kemi shtetin. Si mund të t'i kërkohet LDK-s ose kandidatës sonë të heqë dorë nga rrugovizmi, kur dhe të gjithë të tjerët coptohen që duken rrugovist. Madje në variacione asë që ditëshme sa unë nuk i një të asë të diskurset e rrugovës, asë të sjellja e tij politike, asë të raportet që ka ndërtuar rrugova. Tani për kandidatën tonë, sepse këto janë çështje që lidhen. Pa tjetër që një përfaqësues e LDK-s që është numri një i listës që do të jetë kryeministra e Kosovës është rrugoviste. Ajo do të ndjek ato paradigma. Do të respektoj normat e shtetit, do të respektoj opozitën, do të punoj bashkë me ta, do të jetë drejt, do të jetë sinqert dhe do të rihap dyrët e Kosovës, dhe këto janë formula. Si drejtuese, dyrët që janë mbyllur për të gjithë këta. Pse demokratike tash në sektorin